Un Cristi kur e kam nis bizneset e kam nis me 0 0 dije, si rreth bletës, si rreth supermarkets. Nuk kam ditë asnjëherë. Po i kam hi se çdo gjë që hymni nuk him kur me dijet plota, nëse presim ne që të futemi duke ditë diçka nuk do i futemi kur. Por ne pavarësisht se nuk dim diçka, duhet të futemi dhe mësojmë rrugës. Ka qenë vështirë në fillim, sepse unë nuk dija si të bëja ato shërbimet, ato punët bletës, dhe nuk dija si të menaxhoja disa resurse që unë kisha, po avash pak nga pak të mësula nga ato gabimet e mia të vogla, fillova që të ngri themelet e biznesit. Por në vitin e parë ka qenë në vështirë, sepse unë pata edhe një problem. Unë bleva bletet në dy vende të ndryshme, dhe në një vend ku i bleva, me takoj që bletet kishin një smundje. Një smundje shumë të rëndë që ishte pashërueshme. Edhe unë dija rreth asaj smundje, si dija simptomat, i dija doan çdo gjë rreth asaj smundje, dhe kur e vura re në parkun tim që bletet ishin të infektuar me atë smundje, ishte si një bombë për mua. Në fillim e vura re tek dy kushere dhe pastaj më deshi të bëja një kontroll gjithave kushereve të tjera dhe vura re që ishin rreth 10 kushere të infektuara dhe nuk kishte zgjidhje për atë smundje. Dhe e vetëmja mënyrë që ajo smundje të mos përhapi në koshert e tjera ishte që të digjeshin koshert bashkë me bletë. Edhe kjo ishte diçka shumë e rëndë për mua që unë ta bëja këtë. Ishte edhe viti i parë imi si supermarket, edhe viti i parë imi me bletë, dhe ishte shumë e vështirë ta merrja këtë vendim, por nuk kisha rrugë zgjidhje tjetër. Mundesh që të digje edhe kur po shikoja që atë natë po digjeshin koshert me bletë, po më duke si kur po digje e lajë ndrejme për të bërë si për Mars. Edhe filloha të mendoj që aja mund e denë që të bëmë si për Mars. Aja mund e duhet që të merrem me këtë ide biznesi. Por edhe unë duhet, pasaj të rikujtoja, duhet të them, kërsi që unë qajta, edhe nuk është tur pas nuk është marrë që të thua që ti qave, sepse është një aftësi që duan që ti të rëgohë që e ki dasht idejnë, ti e ki dasht biznesin, ti e ki dasht atë gjë, e ki pas me pasion, dhe por më desh që të ngrihesha do të thoj ti thoja vetë që ti do ja dalish pavarësisht çfarë do lloj sfide, pavarësisht çfarë do lloj vështirësie që do kesh. Dhe për Se ja kujdes, rritë. po, edhe për kujdes më takoj që në atë moment on të njihesh edhe me një projekt tjetër dhe më ndihmoi shumë, aplikova aty dhe dija që në fillim, i thoja vetë që në fillim që do ta fitoj edhe atë projekt dhe në fund fitova dhe më dha një shtysë akoma më shumë që unë duhet vazhdoj përpara, pavarësisht gjithave.